Ish-kryeministri Sali Berisha ka hedhur akuza sërish mbrëmjen e djeshme drejt kryebashkiakut Erjon Veliaj, pas skandaleve që kanë përfshirë bashkinë e drejtuar nga ky fundit. Gjatë fjalës së tij në tubimin qytetar, Berisha e ka cilësuar Veliajn si hajdut mafios, teksa përmend 130 milion euro të zhdukura përmes inceneratorit të Tiranës. Ai shton se pas këtyre skandaleve, Veliaj nuk duhet të jetë më në krye të bashkisë së Tiranës, prandaj fton qytetarët i bashkohen protestës së thirrur ditën e martë në orën 16:30. Ndër të tjera, Berisha thotë, Erjon Veliaj është turpi njerëzor, sepse ndofta si asnjë tjetër qytetar vendor në Europë, Afrika zihet në mbar botën, ka përshtatur modelin e vjedhjes së 100% të parave të taksa paguesve të kryeqytetit. Erjon Veliaj është qeveritari vendor më i shpifur që ka pasur ndonjëherë Tirana, i cili mendon se qytetarët e Tiranës janë drunjë, han bar dhe u servir të dy vite me radh pyllin e 1 milion fidanve për të mbuluar vjedhjen e 1 milion fidanve me fatura false, për të mbuluar falsifikimin e blerjes së 1 milion fidanve që nuk ishte ndodhur kurrë.